të parandaluar për hapjen e virusit AH1N1 në Shqipëri, pasi numri i personave të prekur nga ky virus është rritur në vendet fqinje, Drejtoria e Shëndetit Publik në Durrës, në bashkëpunim me policinë kufitare, kanë ngritur karantinën në pikën doganore të Durrësit për izolimin e çdo rasti të dyshuar me virusin AH1N1. Drejtoresha e Shëndetit Publik në qytetin Bregdetar thotë se ndërkohë po ndërmerren të gjitha masat e nevojshme për mbikëqyrjen e udhëtarëve të cilët shkelin vendin tonë nëpërmjet kësaj pike kufitare. Na frikson kjo që të kontrollojmë të gjithë pasagjerët që vinë në portin e Durrësit dhe aq më tepër në këtë sezon turistik që ka një dyndje të vërtetë të pasagjerëve dhe të udhëtarëve në këtë port. Grupi i punës me specialistët e epidemiologjisë kanë qenë, mund të them, në çdo traget që ka hyrë në portin tonë. Në pikën kufitare të Durrësit ka një shërbim antiepidemik me mjek specialist dhe me personel ndihmës, dhe të gjithë shtetasit që hyjnë nëpërmjet kësaj pike kufitare monitorohen nga tre grupe kontrolli. Kur në pasaportën e tyre është brenda 10 ditëve udhëtimi nga këto shtete, veçohen derisa personeli mjekësor të marrë gjithë anamnezën e sëmundshmërisë. Nëse do të kishin ndonjë rast të dyshuar, neve kemi në dispozicion karantinën, do ta marrim personin, do ta mbajmë në karantinë, do njoftohen institucionet përkatëse. Drejtoria e Shëndetit Publik në Durrës në bashkëpunim me grupin shëndetësor të portit kanë përgatitur hapësira spitalore për izolimin dhe trajtimin e të sëmurëve në rast të paraqitjes së tyre me këtë grip. Sipas autoriteteve të Shëndetit Publik, janë siguruar edhe medikamentet e nevojshme për azgjësimin e për masave epidemike të gripit të derit.